Në lidhje me ngjarjen e rëndë të ndodhur në Bromin e Sendes, ku rreth 20 fëmijë janë paraqitur në, në urgjencën e Spitalit Rajonal të Shkodrës të Helmuar, Drejtoria Vendore e Policisë së Shkodrës në komunikatën zyrtare të tyre bën me dije se një numër më i ulët i nxënësve është helmuar. Konkretisht, policia të regon se janë 12 fëmi të moshave 10 dhe 12 vjeç të cilët kanë shkuar në spital për të marrë kurim me shenjet të helmimit, por pare zikë për jetën, gjë e cila hidhet posht nga prononcimet e informacionet e dhëna nga Spitali e i shkodrës, por lajmi i mirë në këtë njarje është se janë shëqërduar në polici për të deklaruar pranaret e pastfudi që të rektoni në brendësi të shkollës në postrib. Ndërko, policia bën me dje gjithashtu se po bëhen verifikime nga drejtoria e AKU në Shkoder sa i përket në në fjal, ku si paso janë rreth njëzët në zënës që janë helmuar, ku tashmë po vjojnë veprimet e timore në ndrejtimin e prokurërisë në rreth i gjysor Shkoder. E sa i përket kësa një ka reaguar edhe spitali rejnal, ku në dekleratën e tyre bën me dje se. Spitali Rajnal në Shkodër bën me dije se e lidhur me ngjarjen e ndodhur në mbrëmjen e së ku janë paraqitur në urgjencë 26 nxënës nga shkolla mesme e Bashkuar postrip me simptoma të tilla si të vjella, temperaturë, marrje mendsh. Të gjithë nxënësit kanë marrë trajtimin e menjëhershëm jeksor në Spitalin Rajnal të Shkodrës. Në total janë paraqitur 26 raste, ku 16 raste janë trajtuar në repartin infektiv dhe 10 janë trajtuar në repartin e pediatrisë. Aktualisht, 7 persona po marrin akoma shërbim në spital, 5 të krej parti infektive dhe 2 në pediatri. Pjesa tjetër kalon spitalin. Pacientët janë në monitorimin e vazhdueshëm të mjekove, duke ndjekur mjekimet e rekomanduara.